Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Lëvizje e papritur, Komiteti Teknik mblidhet sërish për të rivlerësuar kufizimet. Mbajtja e të njëjtave masa ekzistuese të kufizimeve që u lëmërua pardje për vijim në dy javët e ardhshme është anulluar. Komiteti Teknik i ekspertëve ka vendosur të mblidhet sërish të hënën në datë 1 mars për të rivlerësuar kufizimet aktuale dhe me shumë gjasë thellimin e tyre. Këtë e njoftoi sot Silva Bino nga Instituti I Shëndetit Publik, duke folur nga Kukësi ku nisi sot vaksinimi. Bino tha se situata pandemike në vend, shtrimet në spitale, intubimet dhe rastet e vdekjeve janë një këmban alarmi për cilin do për të zbatuar masat kundër COVID-19. Sipas Binos, të dhënat e kësaj jave, sa I takon shkallës së infektimeve, do të diktojnë masat që do të rivlerësohen nga Komiteti I Ekspertëve të hënën e ardhshme. Po ju si mendoni, a duhet të mbyllet vendi sërish? Lini komentin tuaj. Për më shumë, klikoni në video tona të reja.